Kish pas dëshirë që nusja jote djalit me jetu me ty. Jo, kam qef ma mirë me kanë si shoqe për shembull, ajo me kanë në shtëpi vet të temën se sa bash. Po, ma mirë është, raportet ma të mira janë. Po që nuk ndodhin ato me... Për shembull, qyre, tash ti do sene që i ka mund ajo si ka, ajo është ma e re, që ajo s'ka qef, kështu që ma mirë si cila me jetu veç ave, si shoqe me kanë ma mirë, me shku, me pi një kafe në aty, ajo me ardhë te unë, ma mirë. As mos m'ja prish ti për shembull nusës, as nusja ty. Se qysh kem qef për shembull vajza jonë me jetu, edhe nusja le t'jeton. Si po kalon? Mirë. Ka po na vini? Nga Sarika. Nga Sarika thajmë pauzë, çka po punon? E, te një dentist punoj. A, dentist, si asistente? E jo, jam mirëmbaj ordinancën. Spastruese? Po. Në rregull, se sa vite këtë punë e bën? E, që një vit. Që një vit, a është punë e vështirë? Jo. Më pëlqen se gratë do janë modeste dhe të në bënu si pastruse. Qa ka lidhje, punë është? Po, a ke pas vështirë të njerëzit pse po bënon si pastruse me të jo, shkruajnë fjalën? Jo, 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 se kam pas. To e bën me ndihmu bashkëshortit sigurisht apo? Normal, normal. A keni fëmijë? Po. Sa fëmijë keni? Tre i kam. Mirë, qa, djem, vajza? E, dy vajza, një djalë. Djalë e pas ke për hasret. Po. A ki pak ma të përgdhel djalin se vajzat? Jo, jo njëjtë, jo, nuk e përgdheli. Njëjtë si vajzat si djalin. Po. Cilët ma shumë të dhimen, vajzat a djali, se të fëmijët s'mund të ndohen kështu, pak ma atë që e ki si nonë. Pak ma shumë vajzat, se sa do këdo djali është në shpi t'vet, ma ndryshe. A e kishte do vajza njëjtë si djalit, një pasuri, gjysmën e pasurisë, si shaj për djalit? Po. Pse shumica nuk e japin familjarët? Se di. Se di. Nuk e di. A ke martu me vajzën? Po, dy aty kam martu me. A keni qenë në artim? Jo, jo. A të sa, sa ka qenë dita vështirë, kur ke përcjell uh, vajzën për te familja e burrit? Po, i normal që ka qenë e vështirë. A ka qenë ditë ma që ti kujton gjithçka? Po, normal që më kujtohen. A të a ke pas momente të vështira si nonë, kur i ke rritë fëmijë? Se nuk është lehtë me rritë tre fëmijë. Po, normal, normal që ko vështirë. A ke pas dikon që të kanë ndihmu? Jo. Bashkëshorti? Bashkëshorti normal. Po, është më kryesore. Po, normal. Familja e bashkëshortit? E, jo. Jo, a? Jo. Po të kanë drejt? Po, drejt. Çka është drejt? S'të pritën mirë, a çka ndodhi? A s'të kanë pritë mirë? S'të kanë trajtu mirë familja e bashkëshortit? Ja, po, normal, po si po thosha, të kanë ndihmu. Po. Me rrogat këtu i për shembull, s'mundesh me ndihmu kërkush kërkujna, secili për veti. Po të paktën, a ka qëndru afër? Po, po, normal, po, normal. Ti, a je pro apo kundër bashkëjetesave me familja të burrit? A je kundër apo pro? Jo, s'jam kundër. Pse s'je kundër? Po, pse kundër me kanë? Pse shumica janë kundër? A, se di, nuk e di. A të ka ra me jetu ti me prindët e bashkëshortit? Po. Sa vite? E... Balloj një 10 vite, po. 10 vite. A kishe pas dëshirë që nusja jote djalit, me jetu me ty? Jo, kam qef ma mirë me kanë si shoqe për shembull, ajo me kanë në shpi t'vet të temën se sa bashkë. Pse? Po, ma mirë është, raportet ma të mira janë. Po që nuk ndodhin ato pak po, probleme? Po, për shembull, qyre, tash ti do sene që i kam unë ajo si ka, ajo është ma e re, që kam qef unë ajo s'ka qef, kështu që ma mirë si cila me, me jetu veç ave, si shoqe me konë ma mirë, me, shku, me pi një kafe në aty, ajo me ardhë te unë, ma mirë. Po që privatësinë kanë kanë do të m'ja lënë? Po, normal. Sa kanë privatësi sot çiftet, që pyshe, apo i lënë kohë, a kanë kohë privatësi? Po, kanë kohë, po. Për shembull çiftet sot, sa i sheh që kanë domethënë privatësi, sa jetojnë veç veç që ç'dojnë ata? Po, s'po di ça me thonë, shumica jetojnë vetë, shumica jo, qështu. A veç disa detyrohen patjetër, ashtu mos me dëshirë që s'kajnë dëshirë, me jetu me prindët. Valla, s'e di, po nuk e di, nuk e di ça me thonë. Po të gjitha grave, të gjitha nanave, vajzave, një mesazh si grua, çka kështu thonë? Po, le ta jeton secili jetën e vet qysh don. Vet. As mos m'ja prish ti për shembull nusës, as nusja ty. Se qysh kem qef për shembull vajza jonë me jetu edhe nusja le t'jeton. Ndërme, të uroj ma të mirat. Mos lodhin punë, kënaqësi shumë që biseduam. Të uroj shëndet. Shumë faleminderit për kohën.